kemi folur shpeshherë për argjilat dhe vlerat që sjellin në lëkura apo në flokët tona. Por sot do flasim për një argjil shumë të veçantë që vjen nga Maroku dhe është gasuli. Dhe për të njohur këtë produkt jemi me Aurorën. Po. Përshëndetje Aurora. Përshëndetje, se kalon. Ajo që di unë të paktën për këtë argjil është vetëm prej ardhjes së tij. Po, argjila gasuli vjen nga Maroku. Gasuli merret në ultësinën e Maleve Atlas, në Marok, bark maleve vulkanike. Gasuli përmban shumë minerale, të tilla si zinc, magnez, kalium, fosfor e të tjera, të cilat ndihmojnë shumë lëkurën, flokët dhe shëndetin. Po thuaj se të gjitha argjilat vijnë nga Maroku, po cila është e veçanta e argjilit gasul? Atëre, të gjitha argjilat si jeshilja, e kuqja, e bardha, nëse mund t'i gjejmë në shumë zona të tokës, argjila, veçantia argjilës gasul, është sepse ajo merret vetëm në ultësirën e Maleve Atlas, në Marok. Pra është tipike e Maroku. Sa herë që pyetet dhe thuhet argjila marokene, bëhet fjalë vetëm për gasulin. Që ndryshe, argjila, gasul, argjila e kuqe e Marokut, ka një emërtim të tillë, sepse ajo ka një ngjyrë si në vjollcë, ku përzihet me ujin ose me çajrat, në varësi të problemit që e përdorim në flokë, në lëkurë apo në trup. Dhe ne e kemi në dy forma. Atëherë, argjila me argjilin jeshil mund të themi? Argjila është në dy forma, sepse forma e parë është kjo chipsi. Chipsi kështu merret argjila e tillë dhe pastaj përpunohet ose më mirë të thuhet thahet dhe në mënyrë artizanale ajo merret pudër. Chipsi përdoret shumë për trupin, kryesisht për trajtimin e celulitit, nëse atë do ta përzim me çajra si lavandër, vaj karafili, vaj kanelle, dhe putra pasaj është me lejtë, putra është më delikate, përdoret në zona si fytyra, flokët, kjo është ajo që në tanë chipsin nga, do më thënë, plakësën e argjilit nga putrë. Argjili pudër. Nëse do e krahasoni me argjilat e tjerë, ka më tepër vlera, ka më tepër veçanti? Atëherë çdo argjil ka vlerat e veta. Ato ndahen dhe specifikohen sipas ngjyrës ashtu edhe vetive që ato kanë. Nëse do të nisemi nga argjilat si jeshilja, ajo është tipike për lëkura me akne. Argjila e kuqe është për lëkura sensitive të ndjeshme dhe antirudh. Argjila e bardhë, ajo është për lëkura me njolla, ndërsa gasuli është një ndër argjilat e cila përshtatet në shumë lloj shmulli lëkurash. Prandaj edhe ato që e provojnë ndjejnë efekte të mira. Argjilën gasule kanë provuar dhe lëkurat cilat kanë yndyrë të tepërt, kanë akne, kanë tharje dhe ndryshe nga argjilat e tjera. Në momentin kur ajo hiqet, lë një ndjesi të butë, sikur ke bërë një aplikim vajor në lëkurë. Ma pra, se zakonisht argjila të lënë atë katësin po, në lëkurë, dërsa gasuli e ka këtë ndjesi në fund që vërtet të kënaq shumë. Gasuli prandaj përdoret dhe është një ndër produktet kryesore në ritualet e hamameve. Hamamet, ajo balta e famshme që njihet për vendosjen e gjithë trupit ose në flokë, është gasuli. Dhe kryesisht marokenët dallohen për hamamet e tyre të veçanta nga trajtimi që ato bëjnë, jo vetëm me gasulin, por edhe me sapunin maroken, që dhe ai nxirret dhe përpunohet në mënyrë artizanale. Si është një ritual pastrimi, mund të themi? Pra fillon me sapunin apo me gasulin? Në fillim fillohet me sapunin. Sapuni vjen në një trajt në një formë të tillë si kremoza. Sapuni pra, jo si mësuar ne ta shohim. Po, është duket si diçka e ngrënshme. Faktikisht sapuni përbohet dhe përpunohet me vajin e ullirit, me tulin e ullirit dhe është i gjithë i përpunuar me dorë. Ju na folët për benefitet që sjellë në lëkurën tonë, po përdoret edhe për flokët? Atëherë gasuli përdoret shumë për flokët, nga etimologjia e fjalës gasul, vjen nga një folje arabe për tular. Gasuli dikur nuk është diçka që është pikë tani kohët e fundit, që qënë ka një tokë, një dhejë, që hajtë të lajmi, është një ndër produkte që është përdorur me shekuj. Është përdorur për larje, flokësh, sapun natural, për flokët, për trupin, dhe si baltë, si maskë, sepse dihet vendet nga ajo vjen e kanë në teje të zhvilluar kujdesin ndaj vetes, kujdesin ndaj flokëve, ndaj trupit. Dhe po të shohim edhe te gratë marokene, ato kanë flokë shumë të bukur, shumë me shkëlqim. Jo vetëm nga që ato përdorin gasulin, sepse nuk është vetëm gasuli. Maroku njihet për arganin puro, njihet për vajin prikliper që është kaktusi i Marokut, një ndër vajrat si mbreti vajrave që ato i quajnë.
por gasuli ka edhe veçantinë e vet, sepse ai përdoret deselinarës për flokët, jep shkëlqim, stopon rënien e flokut, bashkon majat e djegura të flokëve për flokë të thatë të dëmtuar, me pak fjalë jep një vitalitet dhe ushqyerje shumë të mirë flokëve. Por shtatet gasuli me lëkurën tonë, me flokët tona, duke menduar që marokinët kanë lëkurë tjetër, ndryshe nga ne. Atëre gasulit, se qëtash, përshtatet në gjitha llojet e lëkurave, dhe në lëkurat të thata, dhe në lëkurat të ndryshme. Gasulit mund të përzihet me qajra, me uj, me ujtonik, në varësit të lëkurës që ke. Nëse pra, mund të mishë përbërës i kryesor është uj? Po, përbërës i kryesor është uj. Uj është mirë që tjetë, aji ujtonik, uj të rëndafili, kryesisht përdoret shumë, ose qaj lavandre. Ujë tonik, nëse lëkura është sensitive dhe ndjeshme, ne e këshillojmë që të hedhë një sasi të gasulit, dhe ajo që ka është shumë të jetë rëndësishme, është kapja e argjilës me lukë plastik ose lukë druri, dhe pasaj të shtohet ai ujë tonik. Nëse lëkura është jetë ndjeshme dhe në ekstrem të thati, këshillojmë që të hedhin dhe 2 pika vaj argani puro, në mënyrë që lëkurat mos na thahet, na hidratohet dhe në momentin që ne aplikojmë argjilën në fytyrë. Argjila nuk mbahet më shumë se sa 10-15 minuta në lëkurë, dhe në momentin kur i hedhim këto vajrat, thatësia, do të thënë lëkurë nuk bëhet plotësisht, bëhet vënde dhe ajo e bën ato që lëkurat mos dëmtohet, të mos ketë tharje. Edhe pse thash, këtë natyrë gasuli nuk e ka. Gasuli e ka, do me thënë, këtu bëhet fjalë për lëkurat të cilët mund të kenë dhe probleme, si të tipit djegje, që duhet kenë kujdes në trajtime, vetëm në raste sporadike, do me thënë që mund të hedhin dhe vajra, se dhe nëse e vendosin dhe pa vajra, nuk e arrin tharjen dëmtimin në lëkur. Pra edhe fytyrat e ndjeshme mund të përdorin? Dhe fytyrat e ndjeshme mund të përdorin. Këtu nuk duhet të lem në shkallojmë argjilat e tjera, se dhe argjilat e tjera kam peshën e tyre në vetë vete. Po duke qënë se për argjilat e tjera kemi folë shumë herë, nuk mund të përdorim vetëm për gasulin, por besoj se gasuli do të ngjallë interes dhe ka ngjallë gurgja interes të klientët. Dhe diçka të fundit, ju na thatë që duhet pa tjetër të përdorim lukë druri ose lukë plastike, pra jo hekuri, sepse qëfar është ka këto? Atëre, sepse vetë argjilat kanë shumë minerale, dhe këto minerale luka hekurit i përthith. Në mënyrë që mos e apërthitim dhe ajo të ketë të tila, këshilloj që të përdoret luka plastike ose luka e drurit. Madje, këtë gjë mundohemi që t'ja themi të çdo klienti, dhe në momentin kur ja themi, o ku do t'a gjemi lukë plastike, ku do t'a gjemi lukë druri, është ajo ideja që të vjen në moment, pastaj direkt kujtojmë se ku mund t'i gjejmë, që është shumë diçka shumë. Mjafto të hapim zjetarin e kuzhinës. Shumë e thjeshtë, por këtë ja u themi në mënyrë që secili nga ne duhet të jetë të dishëm se çfarë bën. Mos e quaj atë si një produkt, është produkt i lirë dhe e pluhur, po e bëj për përgatitje. Do të thotë ja rëndësinë e duhur dhe do shoh rezultatin e duhur. Dhe mund të themi që është produkt jo delikat, pra mund të ruhet, nuk ka nevojë për kushte frigoriferike. Jo, në kushte frigoriferike jo, por në kushte nga vështirë nuk duhet të ruhet. Argjili kur përgatitet dhe qëndrohet i përgatitur, është mirë që të përdoret për kohën që është përgatitur, atë nuk mund ta lëm për një kohë të gjatë të përgatitur të tillë me ujë. Pra duhet të gatis majt masa të përdorim. Ai sa duhet të përdorim. Në të kundërt ato nuk kanë më blera, forcohet, prishet, dhe më thonë, aj sa duhet përgatitin, ta përdorim në moment. Dhe normalisht nuk është se nga skadon shpejt, si që mundodin, ndosha me produktet që më tjenë të lëngshme. Atere, jo, nuk është e kësaj lojë natyre, edhe pse ne mundohemi që, duke patur se kemi shumë kërkesa, mundohemi që produktin t'ja usilim klientit gjithmonë, edhe ndofë mund të them dhe qëto muaj që të vinë furnizimet të reja në lidhe me produktin. Nëse a i ruhet në kushtet mira, nuk ka nevoj të mendoj që s'ka donë ose prishet ose... Aurora, shumë faleminderit që këtë produkt e ke sjellë në vendin tonë dhe këto informacione të shumta që ndat me ne. Dhe tani është momenti që Eda Locaj të na përgatisë disa maska për lëkurën e fytyrës të trupit, por gjithashtu edhe për flokët. Edhe, cilat janë maskat që do na sugjeroni sot me gasul për shëndetin e lëkurës, të flokëve? Po, gasulin tani i ka recetat pak shumë të gatshme, duke qenë se gasuli është tipik i Marokut. Ka edhe produktet e tjera që përdorën me gasulin janë paka shumë tipike të Marokut, si që është vaj arganit maroken, vaj kaktusit maroken, gjithashtu që ka vlerët jashtë zakonshme, si anti-rudh, regenerus,
për njollat në fytyrë, djegjet dhe dëmtimet nga dielli. Dhe normalisht edhe përgatitjen do i përgatisim pak a shumë tradicionalisht siç përdoren në Marok. Unë fillimisht kam vendosur që të bëj maskën e fytyrës me gasul. Gjithmonë na duhet një luk plastike ose druri. Marim gasulin pluhur. Në këtë rast në nevojitet më mirë pluhurit, duke qënë se gasuli me copza mund tjetë pak më i ashpër se sa pluhurit. Marim... Dhe përdorimi është më i kollajshëm. Përdorimi është më i lehtë dhe në lëkur nuk ka dëmtime dhe... Marim një luk gjelë pak a shumë me gasul. Në nevojitet dhe ujtë rëndafili. Kryesisht marokenet e kanë shumë të përdor ujnë të rëndafili në për recetat e tyre të bukurisë. Mund ta bëjmë vetë në shtëpi apo? Mund ta bëjmë. Mund të bëhet edhe vetë, mund të blihet edhe i gatshëm. Hedhim dhe një luk me ujin e trëndafilit. Ujë trëndafilit do i hedhim deri në momentin që gasuli do bëhet në formë paste. Në pra si veprojmë të gjithë argjilet e tjera. Siç veprojmë, po. E përsihem deri në momentin që na bëhet një masë homogjene. Dhe çfarë i bën kjo maskë lëkurës tonë? Maska ka veti të jashtëzakonshme regjeneruese, antiseptike, duke qenë se ka dhe minerale dhe vlera të jashtëzakonshme për fytyrën, ka efektin antirrudh, largon dëmtimet e diellit, dëmtimet e lëkurës, që gjitha plus edhe ndikon shumë edhe për aknet, njollat në fytyrë, balancimin e yndyrës. Pra fiks edhe për këtë stinë. Është fiks për stinën e pranverë-verë që ka dielli depërton edhe në lëkurën tonë. Pas të kemi bërë një masë homogjene me gasulin dhe ujin e trëndafilit, i shtojmë dhe 5 pika vajk të kaktusit maroken, duke qenë se ka veti antirrudh të jashtëzakonshme, gjithashtu dhe efektin regjeneruos, edhe vaji i kaktusit maroken ndikon në zbehjen e pigmentit, në zbehjen e njollave që krijohen nga dielli. Si një ndryshe ky produkt? Prickly pear. Një ndryshe, ose kaktusi maroken në Shqip, si shë mund të quajmë ndryshe. Dhe nuk ka lidhje me kaktusin që gjithë dhe në vëndin tomë, mund të themi? Jo, nuk ka lidhje me kaktusin. Kjo është loj kaktusi që gjendet vetëm në Marok, dhe nga fruti i kaktusit, prickly, ose per, ndryshe quhet edhe dardh per, ose fikus, ka disa emërtime. Nxjerrin farat e... nga farat e frutit, nevojitet 1 ton frut që të dalin 30 kg fara dhe në 30 kg fara del vetëm 1 kg vaj. I hedhim, i shtojmë dhe pak mjalt maskës tonë. Mjalti sigurisht regjeneruese, nuk lejon që lëkura të thahet. Mjafton shumë pak në mënyrë që mos të lejoj edhe lëkurën të thahet, po edhe maskat mos bëhet shumë e ngjitshme, të bëhet fikse. Dhe kjo është një maskë ushqyese? Pa. Antirrudh, tonifikuese, regjeneruese, që ndihmon në largimin e njollave, akneve dhe çdo problemi që ka lëkura, kryesisht nga dëmtimet e diellit, nga dëmtimet gjithashtu dhe të dimrit. Kjo për çdo gjë, për çdo gjë, ka efekt jashtëzakonshëm mbi lëkurë. Dhe ta lëdhët butë, besoj, duke qenë se gasuli nuk është si argjilet e tjera. Tamam, është ndryshe nga gjithë argjilet e tjera, ka një efekt shumë hidratues dhe zbutës. Nuk ta lën, nëse argjilet e tjera kanë një tendencë që ta thajnë pak lëkurën, gasuli përkundrazi, ta lë shumë të hidratuar dhe shumë të butë. Dhe kjo ishte maska për fytyrën. Maska për fytyrën. Tani është momenti të kushtojmë rëndësi edhe trupit, sidomos të këtë stil. Sigurisht, sigurisht. Duhet të kushtojmë shumë rëndësi lëkurës së trupit në tërësi, domethënë për tonifikimin dhe kryesisht tani që dalim edhe me rroba banjo, vjen koha e plazhit, sezoni i plazhit. Celuliti, ai është armiku ynë. Gjithashtu, ai është armiku kryesor edhe për celulitin. Vetin kryesore që gasuli ka e ka për celulitin. Dhe gratë marokene tipike kanë gasulin për përdorimet e trupit. Pasi përdorin sapunin maroken, si që kanë traditën e tyre në hamame në Marok, për pas përdorjes e sapunit dhe dorezës kesa, direkt vendosin maskën me gasul për tonifikim, ushqyer dhe largimin e celulitit. Dhe çfarë përmban kjo maskë? Kjo maskë përmban sigurisht gasulin, por në këtë rast ne do përdorim gasulin e copozuar, duke qenë se është më i trash dhe në këtë formë bëhet edhe pak si scrub, ka luan dhe rolin e scrubit. Si eksfolius, më eksfoliant, po. Që do marim gasulin e copozuar,
Kam përzjedhur çajin e kamomilit dhe lavandrës. Sigurisht dhe këto kanë efektet e ti kundër celulitit, sidomos lavandra, është edhe antiseptik, ushqyes lëkure, ndikon edhe për tonifikimin e lëkurës. Dhe për qarkullimin e gjakut, besoj. Pa tjetër. Për qarkullimin e gjakut, pastaj kam zgjedhur vajin peppermint ose futet në familjen e mentes. Kjo do nxit shumë qarkullimin e gjakut, të jep edhe një ndjesi freskie dhe të ndikon shumë mirë për largimin dhe tonifikimin e celulitit dhe tonifikimin e lëkurës. Atëherë fillojmë nga përgatitja. Çajin e ngrohtë e shqiptojmë tek kasuli. Shtojmë deri në masën ku është gasuli, sepse kjo ka nevojë dhe përton e thith vetë gasuli dhe fillon shkrihet. E lëm për pak minuta, derisa të përthithet mirë nga gasuli. Për këtë arsye në nevojitet edhe çaj i nxehtë, që të përthithet më lehtë dhe gasuli të shkrihet më lehtë. Dhe shohim që edhe pse gasuli ishte me copa, u tretën. U tret dhe tretet mjaft mirë. Pra shumë i lehtë për të përdorur në këtë formë edhe për fytyrën, edhe pse për fytyrën preferuam më të përpunuar. Kjo mund sugjerohet kryesisht për lëkurat e ndyrshme, që mund edhe ta bëjnë form scrambi, sepse lëkurat e ndjeshme nuk është mirë të përdoret i tillë. E përzijem derisa të bëhet në masë homogjene. Dhe sa herë mund ta përdorim gjatë muajit? Këtë mund ta përdorim edhe çdo javë në lëkur tek trupi. Nuk ka asnjë lloj problemi. Gasuli ka këtë vit që nuk ka asnjë lloj efekti anësor dhe mund të përdoret shumë shpesh, duke qenë se nga gratë marokine përdoreshë i përditshëm për larjen e fytyrës, flokëve dhe trupit. Dhe përdoret edhe për pjesën ku kemi celulit apo mund ta përdorim në gjithë trupin? E mira do ishte në gjithë trupin. Sepse do një sasi më të madhe. Po, do një sasi më të madhe. E mira do ishte për gjithë trupin, sigurisht që do dhe një durim shumë të madhe, do dhe një vullnet shumë të madhe. Besoj edhe disa minuta duhet presin derisa të thahet. Sigurisht, sigurisht, edhe disa nga 15 deri 20 minuta. Kjo që bëhet mjaft mirë tani në kohën në sezonin e pranverë-ver, duke qenë se është edhe nxehtë dhe ne nuk e kemi problem të qëndruarin me gasul në trup. Siç shikojmë u krijuan një masë homogjene. Mund ta lëm pak me kokra, me që thamë po, kemi efektin e eksfoliimit edhe mund të lihet edhe në këtë mënyrë. Pasi kemi bërë përzirjen e gasulit, i shtojmë edhe 10 deri në 15 pika vaj peperminti. Pra, mjaftojnë kaq? Po, mjaftojnë. Mjaftojnë dhe do ketë një ndjesi shumë të mirë freskuese, të ndihmë shumë një aromë fantastike të gjakut edhe aromën. Në këtë rast luan dhe rolin e aromaterapisë. Ka efekt terapeutik në momentin që përfshihet aroma peppermintit, ka efekt qetësues. Dhe maska për trupin është gati. Kjo është edhe përgatitja për trupin. Dhe është momenti për flokët, jo më pak të rëndësishmit. Jo më pak të rëndësishmit, janë shumë të rëndësishëm, sidomos për gratë marokene, si shnjen ndryshe për flokët e bukur, lëkurën e bukur, gjithë flokët e gjatë, me shkëlqim. Po besoj se nuk është nga suli, që i bën flokët me kaq sigurisht që kanë edhe vajra tipik të Marokut, siç është vaj priklipir, vaj arganit për inxhinierimin, maja dyshe. Sigurisht në Marok edhe klima është më e nxehtë se këtu në Shqipëri dhe në vendet tona. Dhe vaji arganit ndikon shumë mirë për bashkimin e majave dyshe dhe nuk lejon që dielli të djeg flokët. Pra do shtoj patjetër vaj argani. Do patjetër vaj argani. Gjithashtu do shtojmë edhe vaj mostarde. Unë preferoj shumë vajin e mostardës për përgatitjet në flokë. Ndikon vaji mostardës ka vitamina të jashtëzakonshme, sidomos vitaminën B e ka në sasi shumë të lartë dhe ndikon në forcimin e flokëve, nxitjen e qarkullimit të gjakut, në zgjatjen e flokut, trashen, po kryesisht në forcimin ndikon shumë, sepse të nxit shumë qarkullimin e gjakut, zhbllokohen poret dhe fillon dhe dalja e flokëve të rinë në momentin që poret e skalpit të kokës janë të bllokuara. Dhe sigurisht normalisht është shumë e mirë kjo maskë në periudhën kur na bien flokët. Sigurisht, tani është edhe periudha që bien flokët dhe ndikon mjaft mirë për forcimin e flokut, regjenerim, trashë, zgjatje, siç shumë vajza dëshirojnë. Vazhdojmë edhe me përgatitjen e kësaj maske. Na nevojitet gasuli. Na nevojitet vaj arganit, pura. Vaj i mustardës ose sinapit, siç njihet ndryshe në
gjuhën tonë, edhe ujë ngrohtë. Gjithmonë, të gjithë argjilet në përmbajtje kanë ujin për të bërë masa sipas. Për të bërë masa homogjene. Për flokët na nevojitet më shumë gasul. Në varësi të gjatësisë së flokëve, të gjatësisë së flokëve kryesisht i ushtrohet më shumë rëndësi skalpit të kokës. Marrim 3 lugë gjelle gasul. Pra kjo mask përdoret edhe për skalpin apo mund përdorim në gjithë gjatësinë? Sasia e mbetur mund të përdoret edhe për gjatësinë, por më e rëndësishme është skalpi i kokës, aty ku ndodhe dhe zgjatja flokëve, zhbllokimi poreve për rritje, për forcimin e flokëve. Dhe ndryshe nga vajrat që zakonisht përdoren vetëm në fund të flokëve. Kemi edhe vajra që ndikojnë për forcimin e flokëve që aplikohen vetëm në rrënjë. Pra nuk është gjithmonë ajo ideja që vajrat ta yndyrosin flokët. Jo, absolutisht, bëjnë një balancim të yndyrës, ndërsa gasuli është fantastik për largimin e tepër të yndyrës në skalp dhe në flokë. Gasulit i shtojmë ujin e ngrohtë. Për të krijuar pastën. Për të krijuar pastën homogjene siç na nevojitet. Uji gjithmonë shikohet me sy deri në momentin që formohet pasta, nuk është se ka një sasi të përcaktuar sa uji nevojitet. Pasi kemi krijuar pastën homogjene me gasulin, që u krijua shumë lehtë, po. Duke qenë se uji nxehtë ndikon për krijimin e pastës më thjesht, do i hedhim dhe 2 lugë me vaj mustarde. Këtë bëjmë për ushqyerjen e flokut, forcimin edhe trashën. Në momentin që na nevojitet që gasulin ta përdorim vetëm si larës për flokët, nuk i shtojmë vajra, shtojmë vetëm ujin dhe gasulin. Dhe siç e përdornin më përpara gratë marokene, aplikohet gasuli vetëm me ujin në skalpin e kokës dhe pak në maja. Mbahet 15 deri 20 minuta dhe vetëm shpëlarësh. Në këtë mënyrë nuk përdoret shpesh edhe shampoja, eviton pak përdorimin e shpesh të shampos, që ndikon në yndyrosjen e flokut më të shpejt. Po, në këtë formë që kemi ne, kam përshtypjen se duhet përdorur shampoja. Në këtë formë po, sepse në këtë formë ne e kemi për rigjenerim dhe ushqyerjet flokut, për forcimin dhe trashën e tyre dhe zgjatje gjithashtu. Hedhim dhe vajin arganit. Siç e tham, vaji arganit ndikon shumë për maja dyshe, për ndihmon që flokët mos diçen nga dielli. Pra është për po. Një mik i mirë për flokët, për vetullat. Për flokët, vetullat, trupin, fytyrën. Vaji arganit njihet, ka vitaminën E shumë të lartë. Dhe zakonisht vaji arganit është i përpunuar, vjen siç është. Mira është vaji të jetë puro. Dhe normalisht un kam zgjedhur vajin arganit puro, të papërpunuar, duke qenë se dhe vlerat e tij ushqyese janë më të larta dhe nuk është i përpunuar fare, domethënë. E mira do ishte që vaji arganit të ishte puro. Në rast të kundërt, atëherë mund të marrësh edhe vaj kozmetik ose vaj të përpunuar. Normalisht mbeten sa vlera, mund të themi. Mbeten sigurisht. Dhe ai shumë vlera sa ka. Dhe kjo është maska për. Kjo nuk është nga ato maska që mund të qëndrojë tërë natën në kokë. Mjafton pra 50 jo, minuta, jo. Një orë besoj. Mjafton. E mira është që maska të mbahen një orë e lart, domethënë, sa më shumë të mbahen, aq më mirë bëjnë veprimin. Ndërsa në këtë rast argjilat mbahen gjysmëore deri në 1 orë. Është mos e mjaftueshme. Mirë, pra, u kompletuam, kemi bërë 3 maska pa. Për fytyrën, për trupin dhe për flokët. Po. Kjo tregon që gasuli ka një përdorim të gjerë për shëndetin e lëkurës, së flokëve. Po, sigurisht. Pra më themi që mund të gasulin mund ta përdorim nga koka te këmbët. Flokët, trupin, gjitha. Edhe shumë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit me ne. Faleminderit juve. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.